Nderuar zonja drejtuese e seancës, nderuar kolegë deputetë, përpara se të bëj prezantimin e kësaj marrëveshje në fushën e drejtësisë, më lejoni të them dy fjalë për të dy problemet që sot janë diskutuar gjatë gjithë ditës në këtë sallë. I kam dëgjuar me vëmendje sot edhe në seancën para arse, por edhe gjatë gjithë javës, ato që ka të bëjë me ngjarjen tek spitali onkologjik, por edhe me rastin më të fundit të një qytetari të Lezhës, i cili humbi jetën për shkak të një problemi që ai ka patur me një kredi të cilën si pas pretendimeve të ndjerit, e ka shlyer, por nuk ka qenë veprimi pasqyruar në regjistrat e, pra nuk për të fshirë nga regjistrat si kredimars. Tani të vim të grasti spitalit onkologjik. Duhet ta dinit nderuar kolegë, pra që sa më lejohet flasë për këtë rast, sepse çështja është në hetim nga pruria Tiranës, rasti është zbardhur tërsisht me hetime proaktive të prurisë dhe të sektorit krimit ekonomik në policinë e shtetit, dhe këtu meritat i takojnë tërsisht prokurorit çështjes dhe sektorit krimit ekonomik dhe financiar policinë e shtetit. Ka filluar si rast kontrabande ilaçesh dhe fal këtyre hetimeve proaktive dhe interesit madh publik që kishte rasti, u finalizua me atë rezultat që për momentin është bërë i ditur për opinionin publik dhe që pohetohet intensivisht nga pruria Tiranës. Sigurisht rasti tani është në duart e drejtësisë, duhet të zbardhet plotësisht ky rast, sepse nuk na takon ne të bëjmë gjyq publik, ne e kemi dënuar rastin, sigurisht ka marje masash në rafshin administrativ, por dhe të përmirësimit kuadrit ligjor, kjo që i takon në fakt të bëj qeveria dhe ky parlament, por për pjesën e përgjegjësisë penale, shkallën e kësaj përgjegjësie dhe rrethin e personave të implikuar në këtë ngjarje të shëmtuar, këto do duhet presim hetimin. Kemi patur të gjithë vullnetin për të shkuar deri në fund kësaj ngjarje. Sepse kjo ngjarje vërtet i ka udhëhequr hetimet prokuroria e Tiranës, por ama kontribut thelpsor kanë edhe sektori përkatës policinë e shtetit. Sektori i hetimit të krimit financiar. Tani lidhur me rastin e mikrokredive. Unë në fakt kam heshtur dhe do të vazhdoj të hesht për këtë çështje, sepse të nderuar koleg, mbrojtja e sistemit bankar është çështje e sigurisë kombëtare dhe i takon kësaj sale dhe kushdo që ka një funksion publik të jetë shumë i matur kur hedh baltë dhe etiketon sistemin bankar në Shqipëri. Nga ana tjetër, edhe mbrojtja e qytetarëve që kanë marrë kredi në banka apo në institucionet të mikrokreditit, financiare, bankare dhe jo bankare, sigurisht që është çështje e rëndësishme që ka të bëjë me mbrojtjen e interesit publik. Dhe ndërmjet dyre këtyre kolonave, ajo që e ndan në mes është ligji. Ajo që e ndan në mes është ligji. Tani, kush e thot që institucionet shtetërore kanë heshtur këtë rast? E thot politika. Politika sigurisht dhe në rastin konkret opozita këtë detyrë ka. Por nuk jeni vetëm ju ata që e keni për detyrë të mbroni interesin publik. Jemi edhe ne, majoranca që kemi përgjegjësinë e qeverisës së këtij vend për të mbrojtur interesin publik nga njëra anë, por dhe sistemin bankar nga sulmet e padrejta për interesat vogla politike. E me qëse jemi tek mikrokredit, tek skema e mikrokredive, unë jam përgjegjës për atë pjesë që e kam në fushën time të përgjegjësisë. Përmbarimin privat dhe përmbarimin publik, që janë dy si profesioni lirë, që janë në fushën e përgjegjësisë të Ministrisë së Drejtësisë dhe që monitorohen prej nesh. Tani, Si? Pa taksa, pas këti vendimi gjykatës kushtetuese.
por që nuk do të thotë se do të jenë pa taksa. Gjithsesi, po gjykata kushtetuese e ka prishur për proporcionalitet, nuk e ka prishur nëse është e drejta e ligjvënësit ose jo të vendosë për sistemin e taksimit në Shqipëri. Gjithsesi, kur të vijë rasti, do të debatojmë dhe për këtë, por më lejoni të vij tek përmbarimi. A e dini të nderuar koleg që nuk po flas sepse Ministria e Drejtësisë ka ndërmarrë veprime mbi sektorin e përmbarimit privat që në vitin 2020, por po flas për kohën që po e drejtoi vet Ministrinë e Drejtësisë, nga 2021-shin. Kallëzimi i parë është bërë në 2020-ën, sigurisht, por 2021, 2022, 2023 dhe 2024 skemës së kontrollit dhe të monitorimit të Ministrisë së Drejtësisë, të drejtorisë përkatëse në Ministrinë e Drejtësisë, pothuajse i janë nënshtruar kontrollit dhe inspektimit e gjithë trupa e përmbaruesve privat. Dhe çfarë rezulton në fund? 11 licenca të hequra të përmbaruesve privat, pikrisht të atyre përmbaruesve që përveç se kanë shkelur ligjin në rastin konkret dhe për të cilën u është hequr licenca, në vlerësimin tonë si Ministri e Drejtësisë, në vlerësimin tim si Ministër Drejtësisë, në veprimtarinë e tyre ka pasur dhe shkelje të ligjit penal. Ndaj, nderuar koleg, me 31 maj 2024, 11 përmbarues privat, të cilëve u është hequr licenca, përfshirën këtë skemë edhe noter të caktuar, por edhe institucione mikrokrediti, vendimet të cilave i kanë ekzekutuar këto 11 përmbarues, janë tashmë në ndjekje penale në prurinë e Tiranës. Në këtë pikë, Ministrisë së Drejtësisë dhe Drejtorisë përkatëse në Ministrinë e Drejtësisë i takon vetëm një gjë, të bashkëpunojnë ngushtësisht me hetimin penal, për të shkuar deri në fund kësaj të vërtete. Dhe do të vazhdojmë me të njëjtin intensitet dhe ritëm që kush nga përmbaruesit privat shkel ligjin, qoftë ligjin organik, apo konsumon elemente veprës penale, nuk do të hezitojmë për asnjë minutë t'i denoncojmë në prurori. E kemi bërë detyrën, ashtu tani të presim hetimin penal për t'i vënë përpara përgjegjësisë këto. Të zbarë skemën si është vepruar në rastin konkret. Kështu që nuk kemi heshtur për këtë fenomen, përkundrazi, e kemi bërë detyrën. Fundit nuk duam asnjë merit sepse detyrën kemi bërë, ato detyrë që na ngarkon ligji dhe për të cilën paguhemi. Tani të vim tek marrëveshja që kemi sot. Është një marrëveshje e Republikës së Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për programin, për pjesëmarrjen e Shqipërisë në programin e drejtësisë. Projektligji që ne paraqesim sot për shqyrtim synon ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për pjesëmarrjen e Shqipërisë në programin e drejtësisë në vijim të miratimit të rregullores BOE-s të vitit 2021, 693 Parlamentit Evropian dhe e Këshillit e datës 28 prill 2021 për krijimin e programit të drejtësisë dhe shfuqizimin e rregullores BOE-s numër 1382 të vitit 2013. Që në vitin 2021, Ministria e Drejtësisë ka shprehur interesin që Shqipëria të jetë pjesë e këtij programi, që ka si qëllim zhvillimin e mëtejshëm të një zone evropiane të drejtësisë, të bazuar tek shteti i drejtës, pavarësinë dhe paanësinë e gjyqësorit, njohjen reciproke, besimin e ndërsjellë dhe bashkëpunimin gjyqësor, duke forcuar kështu demokracinë, shtetin e drejtës dhe të drejtat themelore të njeriu. Në përputhje me politikat dhe objektivat e qeverisë në sistemin e drejtësisë, Shqipëria synon të bëhet pjesë e programit të drejtësisë, duke qenë kështu përfituese në aktivitetet që do të kryen në kuadër të këtij programi. Aktivitetet dhe veprimtaritë që do zhvillohen në kuadër të programit do të jenë të hapura për aplikim nga ana institucioneve të pavarura të sistemit drejtësisë, institucionet qendrore dhe të varësisë, shkolla e magjistraturës, akademia e sigurisë, institucionet e arsimit lartë, njësiteve të qeverisjes vendore, organizatat e shoqërisë civile, si dhe çdo aplikues që vlerëson se aktivitetet e programit i shërben punës dhe veprimtarisë tij. Disa nga aktivitetet që do të financohen nga programi janë si më poshtë: rritja e ndërgjegjësimit
dhe shpërndarja e informacionit mbi politikat dhe legjislacionin e Bashkimit Evropian, duke përfshirë të drejtën materiale dhe procedurale, instrumentat e bashkëpunimit gjyqësor, jurisprudencën e gjykatës së drejtësisë Bashkimit Evropian. Trajnime dhe shkëmbime praktika të mira midis palëve të interesuara për të përmirësuar njohuritë mbi legjislacionin dhe politikat e Bashkimit Evropian, duke përfshirë ndër të tjera ato në të drejtën materiale dhe procedurale, të drejtat themelore të njeriut, përdorimin e instrumentave të bashkëpunimit gjyqësor të Bashkimit Evropian, jurisprudencën e gjykatës drejtësisë së BE-s, gjuhën juridike dhe të drejtën krahasuese. Aktivitete në lidhje me sfidat eventuale për funksionimin e zonës evropiane të drejtësisë, duke përmirësuar zbatimin e legjislacionit dhe politikave të BE-s. Aktivitete mbi teknologjinë e informacionit dhe komunikimit, si dhe zhvillimi dhe mirëmbajtja e mjeteve të drejtësisë elektronike për të përmirësuar efikasitetin e sistemit gjyqësor dhe bashkëpunimin me anë të teknologjisë së informacionit. Mbështetja organizatave të shoqërisë civile dhe aktorëve jo fitimprurës aktiv në fushat që financon programi, për zhvillimin e aftësisë tyre për të reaguar dhe advokuar, si dhe për të siguruar akses për të gjithë qytetarët në shërbimet e këtyre organizatave. Megjithatë, aktivitetet e sipër përmendura nuk janë të vetme të cilat mund zbatohen në kuadër të programit drejtësisë, pasi risi për vitet 2021-2027 është që aktivitetet do të jenë vjetore, duke i dhënë kështu mundësi shtimit të aktiviteteve tjera në përputhje me nevojat dhe aktualitetin e zhvillimeve bashkohore në fushën e ligjit dhe drejtësisë. Për sa më sipër, marrveshja është në përputhje me politikat e qeverisë shqiptare për vitet 2021-2025 dhe vizionin për Shqipërinë 2030 për të përmirësuar sistemin aktual të bashkërendimit të ndihmës së Bashkimit Evropian dhe asistencës bilaterale e ndërkombëtare, si dhe ngritjen e mekanizmave efikas në kuadër të zhvillimit të një sistemi gjyqësor sa më eficient. Në këto kushte të nderuar koleg, unë do t'ju ftoja që ta votojmë këtë marrveshje, pa dallim kohësh politike, sepse është një marrveshje që le të themi shkon në një gjatësi vale me konsolidimin e reformës ndrejtësi në Republikën e Shqipërisë. Shumë faleminderit. Faleminderit zoti Manja. Fjalën e ka zonja Tabaku, përgatitet zonja Gjone.